Ja pra miq të dashur, jemi këtu në hapësirën e mjekut në Rrezë Dielli dhe sot për t'ju ndihmuar në lidhje me një patologji specifike që ka të bëjë me syrin, por edhe me diabetin. Pra, sot kemi menduar me specialistët tanë që kanë mbritur në studio të bëjmë, le të themi, një ndërthurje të dy patologjive. Në fakt, është një bisedë lënë në mes që ne menduam ta vazhdojmë edhe sot. Unë sot prezantoj miqtë që na kanë ardhur, besoj do ta kuptoni se për çfarë kanë fjalën. Kam pranë vetes Rubin Topin, mjek oftalmolog. Përshëndetje Rubin. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Faleminderit që erdhët. Keni ardhur bashkë me profesorin Ishan Tanea, i cili është i njohur shumë për problemet, për dhënien e zgjidhjet e problemeve të retinës. Të retinës, kryesisht. Welcome. Thank you. Në fakt, unë detyrova ta sqaroj pak më parë me shikuesit, po për ata të cilët janë të rregull dhe na kanë ndjekur në emisionet e shkuara. Ne kemi lënë një bisedë përgjysmë. Kemi nisur të flasim për problematikat që shfaq diabeti në sy, ndërkohë që sot do të avancojmë pak më tepër, pra sepse sigurisht në një hapësirë të vetme televizive nuk mund të ezaurohet gjithçka. Ka qenë dhe përpara disa ditësh ka qenë dita ndërkombëtare e diabetit, premten e kaluar. Më pak se një javë ka qenë dita botërore e diabetit. Kështu që jemi përsëri brenda argumentit. Për ta vijuar atë çka nisëm të diskutonim në emisionin e kaluar, bëm një panoramë të përgjithshme të ndikimeve negative të diabetit në sy. Ndërkohë që cilat janë format e avancuara që jep diabeti, ku ndikon konkretisht? Patjetër. So doctor, where we left the advanced damages that diabetes causes in the eyes. The advanced cases of diabetes, they are normally also called as proliferative stage. When it is more advanced, proliferation happens in the form of hemorrhage in the eye. If hemorrhage is not stopped in the right time, it leads to further complication like detachment of retina or glaucoma formation. So these conditions are considered as advanced stage of diabetes. Po, pra, aty ku e lam në bisedën e kaluar, format e avancuara të diabetit quhen ndryshe në gjuhën mjekësore forma proliferative. Kjo vjen me hemoragji, në radhë parë, ka spote hemorragjike në të retinën, dhe e cila nëse nuk ndalohen në kohën e duhur, sjell komplikacione të tjera siç është shkolitja e retinës dhe glaukoma. Glaukoma, po. Që ne edhe kemi diskutuar si patologji specifike, po. So for the treatment of the proliferative stage, till the time hemorrhage has not happened, even in proliferative stage, early treatment like injections in the eye and laser are possible. Because we can see the retina, we can treat the areas which are bleeding. But if hemorrhage comes in the eye, then the problems are more because we cannot do any active treatment as everything is blocked. Pra, është një detaj shumë interesant, deri në fazën proliferative, pavarësisht se është fazë e dëmtimeve që quhen të avancuara, nëse ne kemi fushpamje, pra nëse hemorragjia nuk është shumë e madhe brenda në sy, me lazer mund të bllokohen pikat hemorragjike ose me injeksione të cilat bllokojnë rritjen e enëve të gjakut në retinë, që automatikisht sjell një ulje të hemorragjisë. Pra, është e mundur trajtimi në këtë fazë ku hemorragjia është e pakët, por çfarë ndodh nëse hemorragjia është shumë e madhe? Natyrisht hemorragjia brenda në sy do ta imagjinojmë si një glob, ajo bllokon pamjen. Dhe automatikisht mjeku specialist nuk e ka të mundur të bëj këto trajtime që janë jo kirurgjikale, ti quhen, pra lazerin dhe injeksionet. Është diçka akute kjo, le të themi. Pra duke u bllokuar pamja, detyrimisht detyrohen pastaj të gjejmë zgjidhje të tjera. Po. Këto problematika që shfaq diabeti që ju sapo i përmendët, janë të menjëhershme apo kanë disa faza ku pacienti ndoshta në bazë të simptomave mund të drejtohet te mjeku dhe të marrë masa paraprake? This phase comes immediately, or there are some kind of stages where the patient can see signs and take measurements according to that. Yeah. This stage is I would say the last stage before the vision goes. So it comes very, very slowly, gradually, and if diabetes is diagnosed at the right time and is controlled properly, it takes 5 years for the eye to get affected and 5 more years after that for the proliferation to occur. So patient has good 10 years when they can have good vision and do early treatment and avoid any type of proliferative disease. Po, pra, që të kuptojnë teleshikuesit, kjo është faza finale
ne po flasim për nga diabeti. Po. Dhe natyrisht ka një kohë, kjo vjen shumë gradualisht deri në këtë pikë, që është një pikë që ta kuptojmë afër humbjes së shikimit, për shkak dëmtimeve të avancuara. 5 vjet llogaritet mesatarisht që në shfaqje në fillimin e diabetit, që të fillojnë dëmtimet e para, dëmtimet fillestare, dhe mendohet që janë dhe 5 vite të tjera, pra gjithsej bie 10 vjet nga shfaqja fillestare, që pacienti të mbri në këtë gradë pra të dëmtimeve finale. I have some statistics. I have been here for 5 years now. For Albanian situation, patients in our setup, our clinic, only 23% patients they come in non-proliferative stage. When swelling is there, minor problems are there. 77% patients they come when the proliferation has already started, and even one eye is gone. One eye is left, and that we have to treat when hemorrhage is already going on. Difficult situation for patient as well as for the doctor. Pra është shumë interesante sepse doktori përmendi statistikat nga eksperjenca e tij mbi 5 vjet që punon dhe jeton në Shqipëri. Nuk janë pak për të dalë në disa konkluzione. Natyrisht, si specialist i mirëfillt i retinës që është ka arritur të ketë këto statistika të vetat. Pra në klinikën tonë, thot doktori, mbi 77% e pacientëve që vinë fatkeqësisht vinë në fazën proliferative, pa në fazën e dëmtimeve të avancuara, dëmtimit final. Dhe fatkeqësisht një pjesë e mirë e këtij 77% pacientëve vinë në atë gradë që tashmë shikimi në njërin sy ka ikur. Pra nuk e kanë, kjo dëshmon që ndjekja pra përkujdesja e pacientit për sytë e tyre ka qenë e ulët. Shumë e ulët. Çfarë do të këshillonit për pacientët shqiptar që të mos arrin deri në këtë fazë, në fazën proliferative? What would be your suggestion to Albanian patients in order to don't reach this end phase? My advice would be, as soon as you are diagnosed to have diabetes, don't feel that only insulin or tablet is required. Like the other parts of body, eye also needs care, and the problem of eye is going to increase as the age will increase. So do the checkup as early as possible, and to stop the disease at the earliest phase, and if possible at non-proliferative stage. Pra, këshilla, thot profesori, do ishte kjo. Mos mendoni që në moment që ju filloni insulinën apo merrni hapa për diabetin, gjithçka mbaron aty. Siç kujdeseni, pra duke marrë insulina për gjithë trupin, duhet kujdeseni në mënyrë po kaq veçantë dhe për syrin, sepse është ndër organet që dëmtohet së tepërmi nga diabeti. Dhe në fazën fillestare, kur ju shikoni që keni diabet dhe filloni të kuroheni për diabetin, duhet patjetër, këto shkojnë paralelisht, domosdoshmërisht, të shkoni edhe tek mjeku specialist i okulist, mundësisht një specialist i retinës, që të shohë gjendjen e syve tuaj, nëse ka dëmtime apo jo, dhe mundësisht të kapen që në fazat fillestare, që të kurohen sa më shpejt dhe mos t'i lejohet avancimi deri që mund të çojë natyrisht deri në verbim. Deri në verbim. Faktikisht dihet që kur flasim për diabetin janë shumë pika nevralgjike që goditen nga kjo sëmundje, e cila le të themi është një patologji po që nuk qëndron brenda vetes, po prek ato organet jetike, siç është edhe syri, që është moment shumë i rëndësishëm. Në këtë fazë që pacientët shqiptar vinë, drejtohen tek ju, çfarë mund të bëjmë? Edhe pse trajtimi është shumë i vështirë në këtë moment akut. So, in this stage, as you mentioned, more than 77% are coming. What can be done in this stage for these patients? For the advanced stages, for proliferative stage, the first line of treatment still will be laser, to treat the eye with the laser treatment, to stop the hemorrhage, to seal the blood vessel which are causing the hemorrhage, and some intravitreal injection in the eye. If these things are not sufficient, many times they are not sufficient, we have to do the surgery, to do the direct treatment, remove the vitreous body from the eye, and to remove the membranes which are causing the hemorrhage, and to put some tamponade in the form of silicone oil. The surgery is very advanced, it's called as vitrectomy, and many times we have to do this as a last option. Yes.
Pra, nëse kemi fushpamje, nëse hemoragjia, siç përmendëm pak përpara, nuk është shumë e madhe, natyrisht që përpiqemi të evitojmë kirurgjinë dhe fillojmë me lazer, trajtim me lazer për bllokimin e pikave hemoragjike dhe me injeksione që quhen injeksione intravitreale, pra brenda syrit, të cilat ndalojnë rritjen e enëve, pra edhe ulin dhe hemoragjinë. Sigurisht që ajo bymeja e enëve jep edhe hemoragjinë. Po, patjetër. Natyrisht që shpeshherë këto rezultojnë të jenë të pamjaftueshme sepse dëmtimet mund të jenë shumë të mëdha. Dhe opsioni i fundit që mbetet është kirurgjia. Kirurgjia është kirurgji tepër e avancuar e syrit, mund të themi është kirurgjia më e avancuar që njeh më të avancuar që njeh okulistika, quhet vitrektomi, që shkurtimisht është kjo, zbrazet hapësira e syrit nga ai si lëng i tejjdukshëm, që e ka syrin në fizionominë e vet. Që e ka syri brenda, po që quhet vitreos. Duke u zbrazur, natyrisht në atë moment ne do kemi fushpamje të retinës, duke parë pamjet të qartë të retinës, retina trajtohet, largohen këto membranat që shkaktojnë dhe këto hemoragji. Mas trajtimit, pastaj trajtohet dhe me lazer natyrisht gjatë operacionit. Në fund fare bëhet një lloj tamponimi, pra një lloj ushtrimi presionin ngjitje i ngjashëm me ato që ka vetë natyra, vetë syri, pra vitreozin që ne hoqëm, dhe kjo tamponohet me vaj silikoni. Pra është natyrisht kirurgji nga më të komplikuarat që mund të ekzistojë, shumë e imët. Po. One thing I like to add, in the early stages there are no signs and symptoms. There is nothing patient will feel. Even vision decrease comes very late. So only sign which should tell the patient to do the eye checkup is diagnosis of diabetes. Yes. You have diabetes, make it a point, eyes you have to do the checkup. Otherwise hemorrhage will come, then it will be proliferative stage. Very late for the treatment. Po, me shumë rëndësi ky detaj që shpjegon profesori, duhet ndalohemi ndoshta këtu. Pra, pacientët duhet patjetër të kuptojnë këtë. Nuk do të veni re në fazat e para asnjë shenjë që juve t'u tregoj që shiko se kam dëmtim në sy, apo ka diçka që nuk shkon. E vetmja gjë ku ju duhet të mbaheni fort dhe që juve duhet t'u drejtojnë menjëherë tek specialisti oftalmolog, është fakti që juve jeni diagnostikuar me diabet. Pra sa diagnostikohet diabeti duhet marrë sepse në fazat krejt fillestare pacienti nuk do të vë re as ulje në shikim. Sepse nuk e kupton dot. Check-up of eye means the retina checkup, not the glasses checkup. Not with the optician, they cannot check the details of retina. This is we get not nothing against anyone, but we get many patients. They say we check every month our glasses, and still problem is advanced. Po, kjo natyrisht shumë më rëndësi kjo që thot profesori. Check-upi i syrit nuk do të thotë të shkosh tek optika dhe të kontrollohesh për numrin e syzeve. Jo, është tjetër gjë. Sepse vijnë shumë pacient që fatkeqësisht këtë e keq kuptojnë, na thonë po shiko se un jam kontrolluar çdo muaj. Jo. Kontrolli check-upi profesional nga një mjek oftalmolog i syrit nuk është thjesht kontrolli i syzeve, kontrollohen pjesët e brendshme të syrit dhe sidomos tek diabetikët, pra sidomos në këto raste, kontrollohet pjesa fundore e retinës. Ky është kontrolli i mirëfillt, jo të kontrollosh syzet, nuk të jep asnjë rezultate. Po, kam përshtypjen që kur dikush drejtohet tek mjeku oftalmolog për të bërë një kontroll të syrit, besoj është dhe detyra e mjekut që t'i thotë se ku konsistojnë këto kontrolle. Patjetër, më shumë mendoj profesori desh të dante këtë. Jo, e kuptoj, kjo është një mesazh për shikuesit, po. Pra optikat që janë më shumë për tregtimin e syzeve, thjesht bën atë vizitën për numrin e syzeve. Larg afër. Dhe natyrisht nëse shkojmë në një profesionist, në një okulist mirëfillt, natyrisht do bëj një check-up tjetër. Ai do t'i shpjegoj pacientit që harku është më i gjerë se sa kaq, nuk mbetet vetëm tek numri i syzeve, kështu që po përsa i përket fazës, le të themi asaj pikës së fundit, kur nuk na ka mbetur asgjë për të bërë përveç ndërhyrjes. Si kryen këto ndërhyrje dhe me çfarë shoqërohen? Pra ka një pjesë post-operatore, cila është gjithë faza që shoqërohet me proceset e veta? According to the last phase when vitrectomy is required, how is this done? And mostly to know the post phase of this. How is it followed and the rest? The vitrectomy procedure is around 1 hour surgery. It's a big surgery for patient also and for doctors also. And it's complicated because we are dealing with the nervous tissue, retina, which we can only repair, and the optic nerve.
We cannot put a new retina, we cannot put a new optic nerve in the eye. And this surgery is done with microscopic instruments and is not very difficult for the body because it's only microscopic entries. But yes, because we use tamponade gas or oil, position is required. And recovery takes time. It takes up to 3 months for the recovery from this type of surgery. It's like someone has a fracture in the bone, we put plaster. So after we remove it, then the function is recovered. Yes. So many times we do surgery, next day patient says, I have done 2 hours surgery, I am not seeing anything. So vision recovery happens, but it takes time. Pra, është një procedurë që hyn tek ndërhyrjet e rëndësishme, tek operacionet e rëndësishme të mëdha mund të quhen në fushën e mjekësisë. Minimumi don 1 orë si ndërhyrje që të kryhet, por mund të zgjasë më tepër në varësi të dëmtimeve. Po, pra gjithçka është le të themi individuale. Po, patjetër. Rikuperimi ka 2 faza të rëndësishme. Së pari për shkak sepse vendoset një tamponim me vaj silikoni dhe gaz brenda në sy, pacienti duhet marrë një pozicion të caktuar, pra një posturë të caktuar, në mënyrë që kjo të funksionojë, të bëjë rolin e tamponit. Dhe së dyti, pacientët duhet të kenë pak durim, duhet të jenë të durueshëm për të marrë një rezultat pozitiv, sepse duhen 3 muaj derisa syri të rikuperohet pastaj ndërhyrje. Doktori dha një shembull të bukur, tha është sikur dikush ka thyer kockën e krahut, le të themi, vendoset allçia dhe të gjitha dhe natyrisht që kthehet lëvizmëria mbasi allçiu të hiqet. Pra dhe këtu në moment që rikuperohet, pra ka mbajtur një pozicion korrekt dhe kështu, pastaj shikon rezultate pozitive të kësaj. Rifitohen ato aftësitë e humbura, pra nuk bëjnë gjërat le të themi si me një të shtypur butoni. Patjetër, duhet pak durim. E rëndësishme është që shumë raste shkojnë mirë dhe rikuperojnë. Keni pasur ndërhyrje të suksesshme të tilla në Shqipëri në këto 5 vite të punës tuaj? During these 5 years in Albania, during your work, have you had many successful vitrectomies like this? Yes, the success of the surgery, like I mentioned before, depends on the stage of the disease and duration. Most of the patient which I get, they are not seeing for many months. They say for 6 months we are not seeing in both eyes. So we have to see which is the better eye where we can have some hope. If the patient comes loss of vision in 1 week, even 1 month, things are really, really good. I have success rate of more than 90%. Out of 10, 9 patients, they are happy. We cannot attain 100% vision in this situation, but whatever can be saved is possible. Natyrisht, gjithçka varet nga kozgjatja e sëmundjes dhe nga shkalla e dëmtimeve me cilin pacienti paraqitet. Fatkeqësisht, po e themi për disa të njerë, pacientët shqiptarë vinë në fazë shumë të degraduar, pa dëmtimeve shumë të avancuara. Kemi shumë pacientë që vinë dhe thonë që unë nuk shikoj prej 5-6 muesh. Pra, e çuditshme kjo. Është fatkeqësi, por është e vërtetë. Fatmirësisht o doktori veprohet kështu që në momentin që identifikohet syri që është më pak i dëmtuar, menjëherë natyrisht do mundohemi të ruajmë syrin që është më i ruajtur, mbas operacioneve, mbas një ndjekje korrekte, fatmirësisht shkalla e suksesit ka qenë afro 90% të doktori. Pra, shkurtimisht nga 10 pacient, 9 prej këtyre kanë pasur rikuperim pozitiv dhe të suksesshëm. Natyrisht kuptohet që duke qenë shumë të avancuara raste të caktuara, mund të futen te ky 10%. Pra është në gjithë botën, pra kjo bile mund të hyjë te përqindjet shumë të larta të suksesit. And for any experienced doctor, it's like mechanical work. It's like someone doing the tailoring work. It's something like this, not dependent on us. We have a target, we finish it on the table. After that, it's the body of the patient. His sugar, his blood pressure, they should support what surgical thing we have achieved. Pra, natyrisht duhet kuptohet kjo që mjeku kirurgu i vitretinës bën një punë që mund ta parafrojmë, ta quajmë një punë mekanike. Pra, është si dikush që riparon diçka, pra riparon apo qep diçka. Pra, dhe natyrisht varet dhe nga përgjigjja e vetë organizmit. Pra, varet shumë reagimi. Niveli i sheqerit e këta diabetik, se sa këta kujdesin për nivelin e sheqerit. Pra, është komplekse çështja, që mos ta lejojnë të degradizëm shkojnë më tej.
Kam parë orën, nuk e di, shumë shpejt vjen fundi bisedave, më vjen keq për këtë, por gjithsesi ne do të kemi përsëri bisedat të tjera, pasi këto janë çështje që ne do të shfrytëzojmë hapësira televizive maksimalisht sa të kemi mundësi për t'ju hapur syt pacientëve shqiptarë, që të mos ta lëmë veten në nivele të tilla të vinë në pikë të fundit tek mjeku. Shumë faleminderit që ishit këtu. Thank you very much for being here. Miqtë e mi, dhe unë ju falenderoj dhe shpresoj të na keni ndjekur dhe të keni përfituar shumë nga kjo bisedë.